Po, jam shumë i kënaqur me ekipin, ma shumë jam i kënaqur me fitoren sepse se sa me gulin, dhe shpresoj të vazhdojmë kështu. I kënaqur të thatë me ekipin, po vetë personalisht? Po, sigurisht, aja pjesë e gëzimit është edhe goli, dhe shpresoj të bëj më të mirë në vazhdimësi.